Shërbimet e stacionit të policisë Durrës me marrjen e njoftimit se një shtetas kishte kryer dy vjedhje duke ju marrë me forcë varset nga qafa dy shtetasve me njëherë kanë organizuar punor për identifikimin dhe kapjen e autorit. Fale reagimit në kohë, veprimeve të shpejta profesionale dhe hetimore, u bë mundur identifikimi dhe lokalizimi i autorit të dyshuar. Në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kavaj, u bë kapja dhe ndalimi i shtetasit me inicialet G.J., 32 vjeç, panues në lagje me numër 2 Kavaj. Ky shtetas akuzohet se u ka marrë me forcë varset nga qafa dy shtetasve. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme, për veprën penale vjedhja.